Kandidatja e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, përmes një bashkëbisedimi me ish të përndjekurit politik të Durrësit, nënvizoi se duhet të vrapojmë për të rikthyer Durrësit dignitetin e humbur. Duke i konsideruar ish të përndjekurit politik si pjesa më vitale dhe më e palëkundur e demokracisë shqiptare, ai u tha se jemi përballë një momenti kritik, pasi sot është dita më domethënëse për të arritur qëllimin e përbashkët, pra atë të qeverisjes së bashkisë sipas konceptit të demokratëve. Sot ne jemi këtu për të lidhur një fjalë bashkë me njëri tjetrin, për të lidhur një kontrat besimi të rëndësishme me njëri tjetrin. Unë e di që ajo që ndër ata që janë quajtur shtresat persekutuarve politik, besimi ka qenë me tepri, nuk ka qenë me mangësi. Ju keni ditur të jepni besim atëherë kur të tjerët kishin shumë tepër se sa thjesht dyshim. Por nga ana tjetër di që edhe ne si pal ose si ata që do të udhëheqim udhtimin politik dhe më pas udhtimin qeverisës bashkisë Durrësit, duhet jemi pala që juve ju inspiron besim dhe ju inspiron një kontratë pastër mes nesh. Dhe në emër të asaj që juve do të kërkoni në këtë bashkëpunim, unë jam e gatshme të ulem çdo moment për të përfaqësuar në maksimumin e mundshëm atë që është e bëshme, atë që është e bëshme dhe shumë e bëshme dhe ju e dini se çfarë është e bëshme në terrenin e bashkëqeverisjes tuaj dhe timen dhe tonën në Bashkinë e Durrësit. Ja, është e kotë të them fjalë pompoze dhe të mëdha, sepse vlenë shumë më tepër fjalët që ne i themi njëri tjetrit si qytetar, si bashk partner në këtë rrugë të nesërme, po që sigurisht fillesën dhe bazamentin e ka sot në këtë moment. Nga ana tjetër, ishte përndjekurit nënvizuan se vota dhe mbështetja e tyre për kandidatin e Partisë Demokratike do të jetë më e fuqishme se asnjëherë më parë. Ky takim në formë bashkëbisedimi më shumë kishte karakter njerëzor se sa politik, pasi siç nënvizoi edhe kandidati e Partisë Demokratike, jemi këtu jo me derë të hapur, por me zemër të hapur.